Ukraina thot se Rusia lëshoi një raketë balistike ndërkontinentale gjatë natës, duke shënjestruar shtetin Dnipro në pjesën qendrore ndërore të vendit. Kjo është e parë që Moska përdor një raketë të tillë gjatë luftës. Raportimet e forcave aerore të Ukrainës folsur më rus me raketa balistike ndërkontinentale pasuan sulmet e Ukrainës me raketa amerikane dhe britanike ndaj objektive brenda Rusisë këtë javë, pavarësisht për alarmimeve nga Moska se një veprim të tillë do të konsiderohet si një përshkallëzim i madh në luftën 33 muajshe. Forcet aerore të Ukrainës mëngjesin e 21 nëntorit thanë se trupat ruse sulmuan Dnipron me lloje të ndryshme raketash, duke përfshirë dhe lëshimin e një rakete balistike. Rusia, e cila e pushtoi Ukrainën në shkurt të vitit 2022, nuk komentoi ndonjëherë mbi deklaratën e forcave aerore. Rusia gjithashtu lëshoi një raketë hipersonike Kinzhal dhe 7 raketa lundruese KH-21, nga të cilat 6 u rrëzuan, thanë forcat aerore të Ukrainës. Mirë, zotë Jerimi, çfarë nuk kupton heqja e kufizimeve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për përdorimin e raketave të gjata nga Ukraina? Po, këto kufizime i japët të drejtë edhe Ukrainës mund të sulmoj dhe me rrezët të gjata dhe shkurtëra që ka marrë armatimin nga vetë shtete mike të tira, dhe unë po mendoj që tash edhe Ukrainës i ka arë një farë përfundimi, se edhe administrata e re e zotit Trump ka thonë që do të ndalë luftën edhe në Ukrainë edhe në Izrael atje, dhe po shpresoj me një politikë të mirë të Trumpi dhe mund të shuj këto lufta, dhe këto kjo lehtësi që ka kriju këto kote fundit të administratës Joe Biden mund të shpizoj Ukraina për pozicionet të mira dhe mund të sulmoj Rusin ende sa i ka mbet ai armatim që është dhënë. Në momentin që do vi administrata e re mund të ketë edhe shkurtime të dhënë të armatimin nga shobadhe, e dinë nëse s'ki në armatim në front mund të zbrapsë dhe mund të tërzohë, dhe këtë e ka kuptuar edhe vetë president Ukrajinës Zelenski, dhe këtë e ka po që edhe vetë shteti Ukrajinës është lodhë nga lukta dhe nga viktima dhe shkatrim, dhe është presojmë që mund të vikë konfliktin të fundi dhe të vi një paqe edhe në Ukrajinë atë edhe mes Rusisë, dhe mos ketë më luftë në Ukrajinë dhe Rusi.